Përshëndetje, mirë se vini në programin Doktori në familje. Unë jam Lulita Dimushi dhe është kënaqësi të takohemi sërish bashk. Duke sjellë Doktori në familje tuaja përmes ekranit të TV7-s, ne dëshirojmë t'u japim këshilla si të zgjidhni problemet shëndetësore që ju shqetësojnë. Zemra është organi etik në jetën e njeriut. Kur tek një person i shëndetshëm, ajo rre shumë fort, shumë ngadalë ose me një ritëm të çrregullt, tregon për një funksion jo të mirë të saj. Në këto raste, duhet të shkojmë tek mjeku. Tema që do të trajtojmë sot është aritmia ose ritmi i çrregullt i rajeve të zemrës. Për të folur për aritmit, kam të ftuar në studio një mjek amerikan. Me ne sot është doktor Eugene Smith, mjek kardiolog. Doktor Smith punon për sistemin shëndetësor në Little Rock të Arkansasit. Ai është profesor i asociuar i mjekësisë në Universitetin e Arkansasit për shkenca mjekësore. Për gjatë viteve, ai ka marrë pjesë në misione të shumta në 6 kontinente. Ky është udhëtimi i dytë i tij në Shqipëri. Dr. Smith, mirë se vini në studion ton. Welcome in our studio. Thank you. Çfarë është aritmia dhe cilët janë llojet e saj? Arrhythmia is an irregularity in the heartbeat. Aritmia është një çrregullim i rrajeve të zemrës. Në rrethana normale, zemra mund të punojë gjithë jetën duke rrahur nga 60 deri në 100 herë në minutë. Në këto norma punon në mënyrë të përsosur. Kur një njeri ka aritmi, ka ndodhur diçka që e ka ndërprer këtë proces normal. Ndonjëherë ka një parregullsi. Ndonjëherë rre shumë ngadalë dhe këtë e quajmë brakikardi. Ndonjëherë rre shumë shpejt dhe këtë e quajmë takikardi. Sometimes it goes too slow, and we call that bradycardia, and sometimes it goes too fast, and we call that tachycardia. Atëherë, cilët janë shkaktarët e këtyre aritmieve? Sometimes we just don't know, but often there is some other problem with the heart. Perhaps the blood flow to the heart is impaired. Ndonjëherë nuk e dim, por shpesh zemra ka një problem tjetër. Ndonjëherë rrjedhja e gjakut në zemër është dëmtuar. Mbas enet e gjakut që japin energji zemrës janë bllokuar. Këtë e quajmë sëmundje koronare e zemrës. Ndonjëherë ka probleme me valvulat e zemrës. Struktura që e bën gjakun të lëvizë nëpër zemër në një drejtim hapet dhe mbyllet. Nëse aty ka ndonjë problem me hapjen apo mbylljen, kjo mund të shkaktojë një sforcim për zemrën dhe të çojë në një aritmi. Ndonjëherë problemi s'ka fare lidhje me zemrën, por me organet të tjera. Sidomos sëmundjet e moshkrive mund të shkaktojnë aritmi, sepse zemra nuk po merr oksigjen mjaftueshëm. Të gjitha këto mund të ndodhin. Ndonjëherë droga dhe alkooli mund të shkaktojnë aritmi. Ndonjëherë shkaqe gjenetike me kalimin e kohës mund të çojnë në aritmi. Teksa njerëzit plaken rrezikojnë të kenë më shumë probleme me këtë lloj aritmish. And sometimes it's because of the genetics that people are born with that lead them, as time goes on, to have these problems. As people age, they are also at risk for having more and more problems with these types of heart rhythms. Kur mendojmë që një person ka takikardi, bradikardi ose fibrilacion atrial? Well, we would say that bradycardia is when a person's heart is beating. Brakikardia ndodh kur zemra rre më ngadalë se normalisht, më pak se 60 rrahje në minutë. Por kjo mund të jetë dhe një rrahje normale. Për shembull, zakonisht rrahjet e zemrës I kam në 60, sidomos kur zgjohem në mëngjes. Shumë njerëz në formë të mirë atletike mund të kenë rrahje të ngadalta. Pra fakti që keni në 60 rrahje mund të mos tregojë se ka ndonjë problem, por sërish e quajmë brakikardi. Takikardi kemi kur rrahjet e zemrës janë mbi 100. Tachycardia is when the heart rate goes above 100. Now, that may be a normal occurrence as well. Edhe kjo mund të jetë normale. Shpesh, stresi shkakton rritjen e rrahjeve të zemrës. Kur ushtrohemi, zemra duhet I rrisë rrahjet mbi 100 për të qarkulluar gjak të mjaftueshëm në trup. Pra edhe takikardia mund të jetë normale, por ka edhe faktorë të tjerë. Rritja më e zakonshme e rrahjeve quhet fibrilacion arterial. Ky është një tip takikardie kur zemra rre shumë shpejt.
por edhe në mënyrë të parregullt. Kontrolli normal I zemrës pëson një bypass dhe kemi një ritëm kaotik dhe shumë të shpejtë. Irregularly, the normal control system for the heart is bypassed, and so now you have this very chaotic, fast heart rhythm. Cilat janë shenjat klinike të takikardisë dhe bradikardisë? Bradycardia frequently is demonstrated by just fatigue. Brakikardia shpesh jep vetëm shenja lodhje. Njerëzit nuk kanë shumë energji, ndihen të dobët, sepse zemra nuk po rre aq shpejt sa të plotësoj kërkesat e trupit në atë çast. Në raste më të rënda, njerëzit mund të humbin ndjenjat. Mund të mos mushen dot me frym. Madje mund të keni shqetësime në krahëror. Këto simptoma mund të shfaqen edhe gjatë takikardisë. Por kur zemra rre shumë shpejt, shpesh mund të ndihet sikur zemra ka dalë nga kontrolli ose ka dridhje. Ndonjëherë nuk mbushen dot me frym. Mund të kenë dhimbje gjoksi. Nëse zemra rre shpejt, njerëzit mund të humbin ndjenjat shpejt. Edhe takikardia dhe brakikardia mund të shkaktojnë shumë simptoma. Disa prej tyre mund të jenë shumë të rënda. People may actually pass out from the heart beating too quickly. So both tachycardia and bradycardia may cause a lot of symptoms for people. Some of them can be very extreme. Si vendoset diagnoza dhe cilët janë ekzaminimet që duhet të kryhejmë? Well, if a person is currently having a fast or slow heartbeat, then it becomes very easily. It may be as simple as just feeling a pulse and noting that it's either too fast or too slow. Nëse dikush ka raje të shpejta apo të ngadalta, atëherë kjo zbulohet shumë lehtë. Mund ta kuptosh duke parë pulsin dhe të vësh re nëse është shumë I ngadalt apo shumë I shpejt. Mund të bëni një EKG. Vendosim elektroda dhe shohim rrymën elektrike që kalon nëpër zemër. Mund të kuptojmë nëse zemra rre shumë shpejt apo shumë ngadalt dhe ta kategorizojmë. E vështirë është të zbulosh një takikardi apo brakikardi që nuk ndodh gjithmonë. Ndodh vetëm me raste. Kjo mund të jetë më e vështirë. Njerëzit mund të kenë probleme, por kur vinë tek doktori ndihen mirë. Por një ditë apo një javë më parë kishin probleme. Këto raste janë më të vështira. Mund të duhet që të vendosim monitore afatgjata tek pacienti. Kemi një numër të madh monitorësh. Disa përdoren vetëm për 24 orë. Të tjerë që janë më modern mund të përdoren me javë të tëra. Në disa raste kur njerëzit humbin ndjenjat vetëm një herë në disa muaj, atëherë vendosim monitor në trupin e tyre që të mund të shohim rrajet e zemrës dhe për 2 vjet rresht. Kështu mund ta zbulojmë se çfarë po e shkakton, apo dhe nëse rrajet e shpejta apo ngandalta janë shkaku I simptomave. For periods as long as 2 years at a time, so that we might discover exactly what's causing or if a slow or fast heart rate is the cause of their symptoms. Si duhet trajtuar takikardia dhe bradykardia? For tachycardia, we have a few different options. There are medications that can be Për takikardin kemi disa mundësi. Kemi mjekime që ngadalsojnë rrajet e zemrës. Kemi disa kategori. Kemi bllokuesit e kanaleve të kalciumit, si diltiazemi apo verapamili. Kemi beta bllokuesit, si metoprololi. Ka dhe mënyra të tjera duke përdorur antiaritmik për të parandaluar aritminë. Këta ndihmojnë shumë në raste si fibrilacioni atrial, e parandalojnë ritmin e çrregullt. Këtë grup mjekimesh e quajmë mjekime antiaritmik. Rajet e ngadalta kërkojnë vendosjen e një stimuluesi kardiak. Një pajisje që ndihmon në rregullimin e zemrës. Për rajet e ngadalta nuk ka mjekime. For the slow heart rates, then it's requires putting a pacemaker, a device in them that will help regulate the heart. And so there are no medicines to really address the slow heart rate. Shkëputemi për pak çaste publicitet dhe kthehemi në studio për të vazhduar bisedën me doktorin. Na ndiqni. Jemi kthyer sërish në studio, po diskutojmë për aritmit. Të ftuar në studio kam doktor Eugene Smith, mjek kardiolog. Doktor Smith punon për sistemin shëndetësor në Little Rock të Arkansasit. Ai është profesor I asociuar I mjekësisë në Universitetin e Arkansasit për shkenca mjekësore. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është aritmia dhe cilët janë llojet e saj,
Cilët janë shkaktarët e aritmisë, cilët janë shenjat klinike të takikardisë dhe bradikardisë, si vendoset diagnoza dhe si bëhet mjekimi. Vazhdojmë bisedën me doktor Smith. Doktor, sa gjatë në kohë një person duhet të monitorojë veten për të nxjerrë një konkluzion që ka të bëjë me një takikardi? Well, one of the problems when patients come to us, especially if their symptoms only occur from time to time. Një nga problemet që hasin pacientët, sidomos nëse simptomat janë të vazhdueshme, është se si jemi të sigurt nëse është aritmi. Kanë simptoma, por duhet të përcaktojnë se çfarë i shkakton. Nëse shkaktari është apo jo aritmia. Është e rëndësishme që të vendosim një monitor kur shfaqim simptoma. Nëse vinë dhe më thonë se kanë një problem çdo disa orë, atëherë një monitor një ditor mund të mundsoj të shohim episodet gjatë ditës. Nëse vinë dhe i thonë se i ndodh 3 deri në 4 gjatë një viti, atëherë duhet të zgjedhim një monitor që të mundsoj të monitorojmë zemrën për një kohë të gjatë. Prandaj dhe vendosja e monitorëve është bërë e nevojshme në raste të tilla, kur njerëzit shfaqin simptoma për një periudhë të gjatë. Then we have to select some type of monitoring that will allow us to monitor the heart for a very long period of time, and that's why, the implantable monitors have become helpful in those cases where people have symptoms spread out by long periods of time. Pak më parë ju na treguat mënyrën se si bëhet mjekimi i takikardisë dhe i bradikardisë. Ky mjekim është i përhershëm apo mund ta ndërpresim pasi stabilizohet gjendja? Whether or not we're ever able to stop the treatment is very much dependent upon the patients. Ndërprerja e mjekimit varet edhe nga pacienti. Shpesh nëse pacienti ka sëmundje të zemrës që shkaktojnë aritmi, si bllokimi i arterieve, dobësim të funksionimit të zemrës, probleme me valvulën, atëherë ka gjasa që të mos ndërpritet mjekimi për aritmin, nëse nuk rregullohet problemi tjetër. Mund të bëjmë bypasset e arterieve koronare, operacione për valvulën e zemrës, apo të forcojmë funksionimin e zemrës. Nëse e zgjidhim problemin që shkakton aritmi, atëherë mund të ndërpresim mjekimin. The strength of the heart recovers whatever it is that's causing the arrhythmias. If we're able to make it resolve, then we may be able to stop our treatments. One of the best examples of this is in thyroid disease. High thyroid will often lead the Një nga shembujt më të mirë për këtë është sëmundja e tiroideve. Niveli i lartë hormonal i tiroideve shkakton shpeshtim të rrajeve të zemrës. Pasi japim mjekim për këtë, kur tiroidet stabilizohen, atëherë mund të ndërpresim trajtimin. Këto janë përjashtime dhe jo diçka që ndodh shpesh. Kur një njeri ka një lloj aritmie, zakonisht trajtohet për gjithë jetën. Ka raste kur aritmia prek dikë vetëm disa javë në vit. Në raste të tilla, i japim ilaçe kur shfaqet aritmia. Mund t'i marrë për disa ditë dhe pastaj kur gjendja të përmirësohet, mund të ndërpritet mjekimi. Po ka mundësi që të ketë nevojë sërish për mjekim, sepse ka gjasa që aritmia të rishfaqet. They can take it for a few days and then everything gets better and then they can stop their medicines for a while. But they probably will need to have those medicines available to them because it's likely to occur sometime in the future. Si mund të dallohet nëse takikardia vjen nga një sëmundje apo nga stresi? It's difficult to tell sometimes whether or not the tachycardia is from an underlying disease or from a stressful situation. Shpesh është e vështirë të përcaktohet nëse takikardia shkaktohet nga një sëmundje tjetër apo nga një situatë stresi. Prandaj për ne mjekët është e rëndësishme të vlerësojmë gjendjen dhe të zbulojmë shkaqet që mund të kërkojnë trajtime shtesë. Ndonjëherë është e dukshme që aritmia fillon vetëm gjatë kohës që pacienti ka nivele të larta stresi dhe shohim një lidhje të qartë mes këtyre të dyjave. Pra, shpesh duhet parë se kur ndodh aritmia dhe të vërejmë nëse është stresi shkaktari apo diçka tjetër e fshehur. Por ka raste është e vështirë për të bërë një dallim mes të dyjave. Whether or not the stress seems to be causing the arrhythmias or whether or not could be something more underlying. But occasionally it is difficult to distinguish between those two. A e dobëson takikardia punën e zemrës? I think we're beginning to understand the fact that Mendoj se po fillojmë të kuptojmë se nëse takikardi zgjat për shumë kohë, pa ndërprerje për disa javë,
atëherë kjo mund të shkaktojë një dobësim të zemrës. Lajmi i mirë është se nëse i vëmë nën kontroll rrajet e zemrës për një periudhë të gjatë, zemra mund të ripërtërihet nga ai dobësim. Prandaj është e rëndësishme që të përcaktojmë nëse pacienti ka patur raje të shpeshta që kanë zgjatur për një kohë të gjatë. Kur e vëmë re këtë, duhet të ulim numrin e rajeve brenda normave, dhe nëse pacienti s'ka asnjë simptom nga kjo. Determine if a person is having fast heart rates that are lasting for a very long period of time, and when we see that, we want to slow it down to bring it into a normal range, even if the person has no symptoms from that. Cilat janë komplikacionet që mund t'i japin aritmit e pamjekuara? Well, I think we have just talked about one of the important complications that can come as a result of Mendoj se sa po folim për një nga komplikacionet që vjen si pasojë e takikardisë të pamjekuar. Nëse si jemi vigjilent ndaj faktit se ritmi i zemrës ka qenë i shpejt për një kohë të gjatë, kjo është çështja më shqetësuese. Shumë shpesh ritmi i shpejt i zemrës është më shumë një problem simptomash. Pacientët nuk ndihen mirë, por nëse këto aritmi vazhdojnë, njerëzit mund të mos mbushen dot me frymë dhe të kenë dhimbje gjoksi. Dua t'i kthejmë aritmisë për të cilën folëm më parë. Fibrilacioni atrial. Kjo është një aritmi që ka komplikacione shumë të veçanta që duhet të marrim parasysh. Jo vetëm që zemra rre shumë fort, por ky çrregullim mund të shkaktojë mpiksje gjaku brenda zemrës. Këto mpiksje mund të çlirohen dhe të shkojnë në pjesë të tjera të trupit. Përfshi këtu edhe trurin dhe të shkaktojnë ishemi. Kjo është një nga arsyet se pse duhet të identifikojmë fibrilacionin atrial. Jo vetëm se shkakton simptoma tek njerëzit, megjithëse ndonjëherë nuk ka simptoma. Por edhe kur nuk ka simptoma, pacientët sërish rrezikojnë që të kenë pikësi të gjakut të shkaktojnë ishemi. It's important for us to consider. Not only does the heart rate go too fast, but that irregularity can cause blood clots to form inside the heart. Those blood clots can break loose and go to other parts of the body, including the brain, and cause a stroke. And so that's one of the reasons why we want to identify atrial fibrillation, not only because it will cause symptoms in people, sometimes it doesn't. But even when it causes no symptoms, the patients are still at risk for these blood clots forming and the risk of stroke that comes with that. A ka ndonjë lidhje midis hipertensionit dhe takikardisë? Yes, the hypertension puts a stress on the heart. And after people have high blood pressure for a very long period of time, hipertensioni krijon tension në zemër. Pasi njerëzit kanë patur hipertension për shumë kohë, kjo mund të ndryshojë strukturën e zemrës. Mund ta bëjë që zemra të zgjerohet dhe të tendoset. Ky zgjerim bën që pacienti të jetë më i rrezikuar nga aritmia. Hipertensioni mund të shkaktojë një dobësi të përgjithshme të muskulit të zemrës. Dhe kjo mund të sjellë çrregullime të zemrës dhe takikardi. Gjendja më e vështirë është kur tensioni i lartë afatgjat bën që zemra të dobësohet aq shumë sa s'mund të pompojë aq fort sa duhet. Me këtë dobësi vjen edhe problemi që ne i quajmë ataku kardiak i papritur. Është një ndërlikim që prek muskulin e dobësuar të zemrës dhe zemra fillon të rrahë shumë shpejt. Kjo shkakton humbje ndjenjash, madje edhe vdekje. Në disa mënyra hipertensioni mund të shkaktojë aritmi të zakonshme, por në raste ekstreme mund të sjellë aritmi që mund të jenë vdekjeprurse. Sudden cardiac death is a complication that occurs in very weak heart muscles in which the heart may just start beating extremely rapidly, causing a patient to pass out and possibly even die under those circumstances. So in some ways, hypertension can lead not only to very many common arrhythmias, but in extreme cases, can lead to arrhythmias that could even be fatal. Cilët persona janë më të predispozuar drejt aritmive dhe a ka lidhje mosha dhe seksi me aritmin? Well, it seems like arrhythmias are more common in women in general. Me sa duket aritmit janë më të zakonshme te gratë. Nuk i di mende të gjitha arsyet për këtë, por mund të ketë të bëjë me ndikimin e hormoneve të grave. Kjo shkakton ndryshime në zemër dhe sjell aritmi. Por mosha është një ndër faktorët më të rëndësishëm, si për gratë dhe për burrat. Ndërsa plakemi, sistemi elektrik i zemrës
fillon të shfaqë ndryshime. Kjo sjell incidente më të shpeshta të rrajeve të pakta, por mund të sjellë edhe incidente të tjera çrregullimesh. Fibrilacioni atrial, aritmia që përmendëm, është më i zakonshëm tek moshat e thyera. Në fakt, kur njerëzit hyn në të 80-10-tat, 10% e tyre mund të kenë fibrilacion atrial. Atrial fibrillation, this one arrhythmia that we mentioned, is much more common in the elderly. And in fact, when people move into the 80s, then about 10% of that population may have atrial fibrillation. A mund ta lehtësoj aritmin ndryshimi i stilit të jetës dhe si duhet jetë stili i jetës tek personat me aritmi? Yes. I think we're beginning to see how important lifestyle changes are in the management. Mendoj se po fillojmë të kuptojmë sa i rëndësishëm është stili i jetesës për menaxhimin e aritmive. Siç e tham në fillim, e para dhe që ndodh shumë shpesh janë sëmundjet e zemrës, ato që shkaktojnë aritmi. Bllokime arteriale, dobësimi i muskulit të zemrës. Folëm për hipertensionin dhe se si ndikon tek zemra. Të gjitha këto varen nga stili i jetesës. Pra është shumë e rëndësishme që të kontrollojmë tensionin e gjakut, të masim sheqerin në gjak. Diabeti duhet mirë kontrollohet. Nëse kolesteroli është i lartë, duhet ta trajtojmë. Dieta dhe ushtrimet bëhen shumë të rëndësishme. Një dietë e pasur me perime dhe fruta ndihmon shumë që të shmangen aritmit. Yndyrnat e pangopura janë të dobishme. Ushtrimet mund të forcojnë muskulin e zemrës. I them pacientëve që duhet të bëjnë ushtrime për 30 minuta në ditë. S'është e nevojshme të kesh veshje atletike. Edhe një ecje nëpër lagje për 30 minuta mund të ndihmojë për të shmangur sëmundjet e zemrës dhe aritmit që shkaktojnë ato. Avoiding a lot of particularly saturated fats is another thing that's helpful. And exercise can help strengthen the heart muscle. And so I tell my patients that they should exercise for about 30 minutes every single day. And that doesn't require that they, put on the athletic wear or something like that. Just walking in the neighborhood for 30 minutes each day can be helpful to avoid heart disease and to avoid the arrhythmias that come with that. Doktor Smith, shumë faleminderit për gjithë kohën, informacionet dhe këshillat mjaft me vlerë që ndat me ne sot në studio. Jeni mirëpritur në studion tonë. Thank you so much. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë do të shihemi sërish në emisionin e radhës për të folur për një problem tjetër shëndetësor. Deri atëherë, nga unë Lulita Dimushi, mirupafshim.